Është vendosur pak, nëse mundemi, atëherë nga keni ardhur? Nga Zvicra. Në çdo ndeshje? Jo, në çka është ndeshja e parë. Ke një parashikim për ndeshjen e sot? 2-0 besoj që është e mundshme. Si është dukur ky rrugëtim i Shqipërisë, sepse më parë nuk përveç 2016-s në gjitha kualifikueset nuk është se kemi bërë kaq mirë. Inshallah kalojmë alo më mirë e vazhdojmë më shumë. Kush lojtari ju ka drequr vëmendjen? Daku. Se kemi në lagje, e kemi shok, e besoj që për ata kemi ardhë. Vetëm për Dakun keni ardhë? Jo, për gjithë Shqipërinë, po Dakun e kemi nga zemrës. Me që e keni pasur dhe në lagje, jashtë fushës si duket Daku, se në fushë shumë i përpik? Shumë simpatik, shumë njerë i mirë. I keni provuar ti me një fanel, ti kërkon një fanel Daku? Jo, jo, alo, ja. A më vjen ai moment. Për Gjermani, ke për gati biletat? Jo. Për Gjermania, se jam jetoj në Zvicër, Gjermania pak si ma larkë këtë në Shqipëni ma mirë. Faleminderit.